Shoqëria e hapur do të hetohet nga alfat e komega. Sa jeni ju Përdojnë fortore të tjera, jo fortore e të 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 marrë personalisht në sëpiti. Atëherë, përshëndetje të gjithëve, siç e pa, grupi parlamentar i Partisë Demokratike nuk mori pjesë në procedurën antikushtetuese që në këtë moment kolegët mazhorancës janë duke zhvilluar në seancën plenare. Në shkelje të rregullave mbi të cilat është ndërtuar çdo demokraci dhe mënyra se si funksionon kuvendin, mënyrë të njëanshme sikur kuvendi ishte një partijak, mazhoranca pa asnjë konsultim, pa përfshirjen e opozitës, pa konsensus, ka vendosur të ndryshojë strukturën organizative të kuvendit të Shqipërisë, që është institucion kushtetues ku ushtrojnë funksionin e tyre deputet që përfaqësojnë të gjitha forcat politike. Shtuar kësaj, pra propozimit të njëanshëm dhe pa gjithë përfshirje, sot kanë vendosur ta kalojnë brenda 24 orëve në shkelje të procedurës parashikuar nga kushtetuta dhe rregulloria. Për këtë arsye, grupi jon parlamentar, pasi ka dhënë të gjitha argumentat, qoftë në seancën e orës 10, qoftë në mbledhjen e Këshillit për rregulloren, mandatet dhe imunitetin, qoftë gjatë kësaj pjese të seancës plenare, vendosëm të mos përfshihemi në këtë procedurë antikushtetuese. Zoti Bardhi, pavarësisht se ju nuk po e votoni këtë ndryshim të kompozimit të komisioneve parlamentare, do i çoni emrat tuaj qoftë në ato komisione që do i drejtoni apo në komisionet ku do jeni antar? Kjo do të jetë një vendimarrje e grupit parlamentar, e sigurt është që ne nuk do të lëm asnjë hapësirë bosh që i përket opozitës në kuvendin e Shqipërisë. Zoti Bardhi, ju largoheni tani, do të zgjeni në seancën e orës 17? Ne tani po largohemi për një mbledhje urgjente të grupit parlamentar dhe do të marrim dhe vendime se do të fillemi me seancën e orës 17. Faleminderit.